kryetari i ri është premtimi që i ka dhënë me jetësu. Dhe neve na vjen lider që merr vendime, natyrisht që i analizon, po jo me analizu tash 4 vjet me marr një vendim a mu rregullu rruga A ose mos më rregullu ose rruga A me met peng e ne banorë atje që shpin rastësisht e ka në mes. Po ndaj ajo kërkon zgjidhje edhe zgjidhje të menehshme. Ose me hirë me prita. Me rishiko ligjin për Prishtinën, do të vesh pse e ka bërë Amush Haradin ajo se dikush tjetër. Po, prandaj un shumë besoj që Zoti Rama nuk ka më pas këtë çastjen e shikimit të ndërshkapa. Më të fuqishëm. Fakti që edhe në gjatë zgjedhjeve e kemi pa përparim Ramën të fokusun Prishtinë dhe Lumir Abdigjikun të fokusun politikë edhe këtë dalimin që e kanë bërë këta qysh me fillim, besoj që ka me edhe LDK-ja dhe të ka të domosdoshme me pas përparim Ramën e suksesshëm. Dhe kjo është e mira për kryeqytetin, për shkak se opozita dhe të ka një betej me cilën pretendon të fitoj zgjedhjet e ardhshme. Çdo gabim i përparim Ramës në Prishtinë do të e pamundson ose e ul mundësinë, e zvogëlon mundësinë e LDK-s për më rrit në zgjedhjet e ardhshme. Pra, Prishtina është përcaktuar për LDK-n edhe për zgjedhjet e ardhshme, do të thotë Prishtina është përdorur prej vetvendosjes në të kaluarën për me fituar edhe Prizrenin ose me fituar komunat e tjera. Prandaj unë besoj që sidomos në mandatin e parë dhe Zoti Rama ka më qenë jashtëzakonisht i angazhuar në jetësimin e këtyre projekteve. Po ajo çka qytetarët edhe çka ne që e mbajmë përgjithë që këto qeverisin lokale kishim dashur me pa një prioritizim të këtyre projekteve, për shkak se nuk është më rëndësi ta zëm, ndoshta nuk është më prioritet më marr me stadionin, është më prioritet më marr me kolektorët, është prioritet më marr ndoshta edhe me kiflet, me pa nëse janë të shku halate nxënësit ose shtëpia e ose nëse, për nëse problemi është ligji i prokurimit, atëherë me kërku me bë presion me nruat ligj. S'muin ke kryetar të mua anku edhe kërkush më thënë me ndryshu. Ekziston një adresë, do të thotë që shpesh herë e kanë ligjë penges me ligj me ndryshu. Ligji është shpesh herë për këta kryetar Dembel është arsye për mos me kry punë. Edhe është arsyetim i mirë në fund mandatit me thonë që ligjin e patëm pengesën kryesore. Po nëse ligji është pengesë, do thot mundet më ndryshu, ose me marrë Ramiz Ladrovcin që e ka formulën për ligjin edhe veç i kryen punë. Po, nuk është problemi të ligjit, do të është problemi të prioritizimi dhe planifikimi i kryetarëve të komunëve. Edhe të zyret ligjore të cilat, si të përgjë zyret ligjore, thot kjo është antiligjore.